Ky sport i dashur e popullor ushtrohet dhe ndiqet me dëshirë e pasion të madh nga Mira Trin, punonjës pionere fëmijë në të katër anët e Adveut. Aktivitetet shumë të gjithanshme zhvillohen kudo dhe ndeshjet e futbollit ndiqen me interesim shumë të madh nga Mira Sport Dashës. Kampionati kombëtar është një nga aktivitetet më të bukur e më interesant. I tillë është dhe kampionati 25, kampionati i sezonit 1970-1971 me pjesëmarrjen e 14 skuadrave më të mira të vendit tonë. Kampionati po i afrohet fundit. Në stadiumin kombëtar që Malstafa zhvillohet një ndeshje shumë e rëndësishme midis dy rivalëve të vjetra, Partizanit dhe 17-norit. Futbollistët e Partizanit e nisin lojën me sulm, po 17-nëndori rrezikon seriozisht dhe Mema humb një rast më së sigurt për çënuar. Partizani kundërpërgjigjet më njëherë dhe tregon se si shënohet. Pano, një nga futbollistët tanë më të njohur, më popullor, e kalon avantazh ekipin e tij. Loja është e zjartë. Tiranësit ngulmojnë për të barazuar dhe bëjnë përpjekje të mëdha. Ja Gjaçka i afrohet shumë portës, driblon dhe portierin, por rrëzohet, humb ekuilibrin e bashkë me të edhe golin. Më të rrezikshëm me konkludues janë futbollistët e Partizanit. Ja edhe një sulm tjetër i tyre, kombinim përpara zonës i sulmuesve të Partizanit dhe Pano shënon përsëri, duke ngritur rezultatin në 2-0. Edhe pse në dizavantazh, futbollistët e 17-nëndorit organizojnë mjaft sulme, por pa mundur të gjejnë rrugën e rrjetës. Edhe pjesën e dytë 17-nëndori e nis me sulme, kërkon të shënoj, por ndeshet në një qëndres të fort, në një mbrojtje të organizuar. Nuk mungojnë edhe sulmet e Partizanit. I tillë është dhe ky e rezultati përpaksa nuk ndryshon përsëri. Ndeshja është e gjallë, luftarake dhe nuk e humbet bukurinë për asnjë çast. Përsëri sulmojnë futbollistët e 17-nëndorit dhe këtë radhë arrin të konkludojnë me anë të Memës. Takimi merr fund me fitoren e Partizanit me rezultatin 2-1.